si më thënë, është shitur ndeshja akoma pa filluar. Sigurisht është shitur në kuptimin që gjithë çmimi i shitjes shkon tek Sali Berisha dhe këta deputet që e bëjnë këtë për karriket e tyre. Kuptohet që kur ky gong ka rënë, ka një zhgënjim dhe një mërzi masive tek demokratët dhe tek shqiptarët, ndaj edhe përgjegjësia jonë është dhe më e madhe, sepse pavarësisht se gjendemi në nësulme të vazhdueshme nga qeveria, nga pushteti dhe nga tjerët, ne jemi të vetmit që kemi potencialin të mobilizojmë një alternativë, një rrugë zgjidhje për shqiptarët dhe këtë do të bëjmë. Së bashkë një pyetje të drejtë për drejtë. Të gjitha ata persona që janë të zhgënjur me publikimin e drejtuesve të qarqeve nga kryesia PD-s 10, të cilët i rendita dhe pak më lart në lajmin që kemi publikuar dhe ne në shqiptarja.com, mund të kenë derën e hapur te ju të demokratët atlantik nëse do duan të largohen nga Partia Demokratike Zyrtare, po quaj kështu? Çiko, një gjë do ta kemi të qartë. Më e madhe mes nesh dhe tyre janë motivet që na mbajnë në politik. Qartësisht zotin Berisha dhe ata që i shkuan mbrapa me valën e parë dhe me valën e dytë i mban në politik motivi personal. Dhe vetëm motivi personal. Nëse ne kemi treguar se kemi sakrifikuar personalisht për drejtsinë e kauzës opozitare dhe drejtsinë e identitetit ton si demokraci euroatlantik.